Ja, ku jemi sërish bashkë në pjesën tonë të tretë, si kundur e përmënda, do të bëjmë një përmbledhje të javës, por edhe të muajit, sa i takon parashikimit të yjeve. Për çdo informacion që do të keni, për çdo pyetje, sigurisht keni faqen më të madhe në Ballkan astrologjike, siç është astrologu.al. Un jam me Jorgo Pullën, astrologun ton, i cili do të jetë edhe këtë sezon në Villa 24. Faleminderit Jorgo, mirë se erdhe. Faleminderit dhe mbarsi. Faleminderit dhe shëndet në gjithë njerëzit ku do ndodhen të na ndjekin nëpërmjet vallëve të. Po, zakonisht një fillim i ri ka ato të vetat, le të themi edhe sa i takon parashikimit të yjeve, pra fushës astrologjike apo jo. Ka shumë. Si është ky fillim i ri për shenjat? Në përgjithësi kush duhet të ketë më tepër kujdes, cila shenjë ka më tepër fat në këtë? Nëse do ta thosha në atë formë, nuk mund të themi që kush ka fat e kush nuk ka. Kanë të gjithë fat, por duhet të kenë shumë kujdes. Kemi thënë në muajin fundi prillit, majit, që në vazhdimësia dhe shtatori që erdhën tani, ka ndikime shumë të mëdha. Tani do kemi dhe lajme sepse akoma i përmbahem asaj që kemi thënë më përpara, në lidhje me lajmet që do të kemi sepse planetet janë ata që universi është ai që vë pikat mbi. Neve thjesht ne duhet jemi të vëmendshëm në kohën që dalin gjërat të mëdhaja, duhet jemi të kujdesshëm. Por diku aty te 14:22-shi, aty do kemi lajme, do kemi gjërat madhore sepse ndikimi planetar, katërkëndshë që do të ndikojnë, por do të kenë kujdes njerëzit që janë me influencë. Do të kenë shumë kujdes për arsye shumë të mëdha, por do të flasim pastaj në detaje për gjërat e tjera se çdo javë këtu do jemi, do t'i themi me detaje. Tani meqense kishim hënë nere në datën 30 dhe ndikimet nga data 30 deri tani shikon ndryshimet çfarë ndodh, e çfarë ka për të ndodhur akoma dita ditës, java javës, gjatë gjithë muajit, por muaj është me shumë angazhime. Por në vjet është i mirë si muaj, sepse në të vjela gjithmonë dhe kjo hënë, dy hëna që ndikohen në datës 29, është prapë hënere, që ka ndikim shumë të madhë dhe hëna e plot me datën 14-15, që ka ndikim shumë të madhë në aksin, që ndikohen shumë të virgjeresha dhe të këpeshit, por gjithë si virgjeresha do mbahet mëndë për shumë gjëra përse për këtë këti muaj, sepse ka shumë planete në tek ajo, domethënë ndikimet më të mëdha që do të ndikohen. Pra duhet të kenë dhe vëmendje sepse mund të vijë shumë para dhe mund të prishin kollaj. Kërgjesh asë njerë nuk ka pasur probleme në këtë gjera, kështu që... Mirë, ne do të ndjekim me radhë të gjitha shenjat, përse cilën kemi nga një koment specifik apo jo, për këtë fillim. Do të flasim për muajin dhe pak për javën brënda muajt, flasim dhe për javën ndikime që kanë të bëjnë. Bukur, okej, po të ndjekim. Pa, fillojmë pa humbur kohë me shenjën e parë, shenjën së dashit. Për juve të shenjës së dashit, meqense një muaj me ndikime madhore, që do të thotë që me shumë çështje në lidhje me punën dhe vëmendje që do të keni, por është një muaj perfekt në ndikimin e gjërave të reja, do ta thosha, por edhe çështjet ekonomike, takime të rëndësishme, vëmendje që do të keni, por meqense dhe java që kemi të bëjmë shumë me ditën e mërkurit, ditën e enjte, ku disa çështje madhore, Marsi, planeti juaj kryesor, ndikon në pozicionimet e gjërave që juve keni, stabilizimin ekonomik edhe të punës, mundësi të reja që do t'ju jepen, është ana më pozitive për juve. Ajo që ka të duke dhe do bjerë në sy, ka të bëjnë shumë në lidhje me oferta pune, diçka interesante, dhe në lidhje me jashtë, sepse kanë bëjnë shumë në Angli, në Gjermani, kanë diçka shumë interesante për juve që kemi dokumentat, që është e madhore që ka të bëjnë dhe është diçka shumë e mirë tani në këtë periudhë. Vijojmë tek shenja e radhës, që është shenja e demit. Për juve të shenjës e demit, meqense afërdita në virgjeresh, mundësitë e reja që do t'japin dhe dielli që rrezaton dhe tek juve, që jep një mundësi më tepër për sa përket këtij muaji, por pjesa e dytë e muajit, mbas datës 15, ka diçka shumë të rëndësishme dhe disa lajme shumë të mira që do të keni në lidhje me çështjet e punës tuaj. Por dhe nëse do të ndryshoni vend pune, pak rëndësi ka që juve në punë, edhe nëse lëvizni nga i vend pune, nuk do të kuptoni fare, sepse është gati ana tjetër në lidhje me çështjet punëve që juve keni. Nëse dëshironi për sa i përket kësaj jave, është shumë mirë dita e sotme për të dorëzuar dokumenta për shenjën e demit, ose për në lidhje me lajmet që do të merrni, do të keni ndikime shumë pozitive, madje ideale për sa i përket çështjeve që juve keni bashkim familjar apo një lidhje re, ndikohet pozitivisht tek juve të shenjës së demit, por një diçka interesante për sa përket këtij muaji, duket se mbas datës 17 e tutje gjithçka stabilizohet për juve të shenjës së demit. Vijojmë tek shenja e radhës, janë binjakët. Binjakët e dashur mundohuni që brenda këtij muaji, nga data mbas datës 10 deri në datën 21, ka diçka pozitive tek juve që mund të zgjidhni probleme nga e shkuara. Mund të zgjidhni një çështje pasurie e paluajtshme që keni pasur probleme mjaft me persona të tretë, por duket se
ky muaj është një muaj që stabilizon gjithçka dhe zgjidh gjithçka në kohë, në kohë të ndryshme, por mundësit janë tani për të stabilizuar gjithçka doni. Përsa i përket kësaj jave, ditën e mërkurë, ditën e njëjtë dhe ditën e diel, bëni takime të rëndësishme sepse do t'ja vlej. Edhe pse keni pasur disa keq interpretime apo keq kuptime nga personat e tretë, duke se tani e zgjidhni dhe një ndryshim i vogël që mund të ndikohet tani në këto ditë ka të bëjë shumë me një udhëtim pune, po një rrugë punë dhe dashuri. Por juve të palidhurit, mundësi të reja që do të keni është koha tani. Vijojmë tek shenja e radhës, janë shenja e gafores. Për juve të shenjës e gafores, me qenë se planeti juaj kryesor udhëheqës është Hëna. Ndikimi i Hënës, që ka qenë në datën 30, ishte Hëna e re. Ndikimi që kanë bënë në datën 14, kemi ndikimin e Hënës së plot, që do thotë në aksin virgjëre shpesh, që do ka diçka shumë të mirë në këtë periudhë, një periudhë që mund të flitet shumë ose marrë një kredije biznesi, duke se ju ndihmon jashtëmase. I mundësi e mirë kjo për të parë më tutje çfarë do të bëni. Në lidhje me disa udhëtime që keni juve të shenjës së gafores, është mirë që t'i bëni në pjesën e dytë të muajit shtator, sepse keni edhe mundësira të reja që do t'ju jepen, sidomos mbas datës 17, ka diçka shumë të mirë tek juve, pastaj 25, 26, 27, por në një datë 28 që është hënë e re, që ju ndikon jashtëmase dhe mundësi të reja që ju jep. Në datën 23 ku dielli shkon në peshore, juve ju jep një mundësi, një rrezatim ndryshe, sepse shumë gjëra do shkojnë në vendin e vet. S'keni pse të qetësoni, sepse muaji gusht dhe muaji prill, që kemi lënë pas, ka qenë pak vështirësi, por ato kohra tani stabilizohet gjithçka doni në anën tuaj. Vijojmë tek shenja radhës, është shenja e Luanit. Për juve Luan të dashur, duket se kjo periudhë ka të bëjë shumë me vendimet që do të merrni në lidhje me çështjet punës apo çështjet të ligjit dhe diçka interesante ndodh nëse doni të bëni lëvizje nga një qytet në qytet tjetër, është koha tani për të bërë lëvizjet e duhura, sidomos mbas datës 7, 8, 9 e tutje, ka diçka shumë mirë. Meqense planeti juaj kryesor Dielli me datën 23 shkon në peshore, do të thotë që ju jep dhe mundësira juve për të parë se çdo të bëni me disa çështje madhore që keni jashtë në diaspor, apo keni disa probleme atje, duhet t'i zgjidhni pikërisht mbas kësaj date, pra mbas datës 23 tutje, koha është për juve dhe mundësi të mëdha në zgjidhje të problemeve. Në lidhje me çështjet ekonomike, financiare, duke se e keni rregulluar disi, por kjo javë është javë që sjell më tepër sjell çështje ndikime pozitive se sa probleme në këtë drejtim, sepse gjithçka i keni zgjidhur me mirë kuptim. Kjo do të bëj ka të bëjë shumë me çështjet madhore që juve keni. Vijojmë tek shenja e radhës, kjo është shenja e Virgjëreshës. Për juve Virgjëresha të dashura, me qënë se keni qenë në një ko paka shumë me mjaft vështërsira në lidhje me qështje që lidhen me punën tuaj, me karjerën tuaj, por tani është koha që të shikoni çfarë do të bëni në karjerën tuaj, sepse është një mundësi dhe një periudhë mjaft e mirë dhe disa defekte që keni pasur për para me persona të tretë ose në lidhje me punën shtetit apo privat, duket se tani do keni disa oferta pozitive dhe ndikime shumë pozitive që do të duket mbas datës 18 e tutje. Por para nëse do fillojmë si fillim muaji, duke se në datën 6, 7, 8, 11, 12, 13, keni ndikime shumë pozitive që më bëni takime të rëndësishme dhe kjo është diçka shumë e mbarë për juve dhe kësaj shenje dhe mundësi të reja që do të keni dhe sepse ju hapen rrugët, hihet, ju dëgjojnë në fusha të ndryshme që do të keni, por për juve të palidhurit ka diçka interesante sepse një lidhje e vjetër rikthehet dhe është një mundësi tani për të stabilizuar. Mos dëgjoni se çfarë flitet ose çfarë thoret, por shikoni instiktin tuaj dhe ajo çka juve ndjeni në brendësi të shpirtit tuaj, jo çfarë thon të tretët. Për sa përket dhe kësaj jave, është java më e mirë. Vetëm ana shkaloni paksa nëse keni një takim të rëndësishëm veçantë për ditën e sotme, është mirë ta bëni në orën 15 ose ditën e nesërme në paradite. Vijojmë tek shenja e radhës, që është shenja e peshores. Për juve peshore të dashura, me qenë se keni dhe mundësira shumë gjëra, keni Marsin, keni Diellin në shenjën tuaj me datën 23, mundësi të reja që do t'ju japin, gjatë kësaj periudhe e filloni vjeshtën dhe jo vetëm kaq, keni dhe disa gjëra shumë të mira për juve, ka të bëjë me paran, ka të bëjë me shitblerje, gjëra kësaj natyre, keni mundësira të reja në bashkim familjar, dokumentacione, si qeni juve në Francë apo në Amerikë, por dokumentacione, ka të bëjë shumë sepse është tjetër
ndikime për te oqeanit, por dhe mundësira të reja që do t'ju jepen, është një kohë shumë pozitive, por nuk e heq asnjë presje për këtë muaj. Ju them, shfrytëzoni çdo ditë që kalon, sepse është diçka shumë e mirë. Vetëm në ditët që kanë bënë në datën 14/22, ju është një problem i madhor, por bën disa gjëra të pakujtuar ose veprojnë pa u menduar mirë. Prandaj duhet të jeni pak të vëmendshëm, pastaj në gjërat e tjera, duke se është diçka shumë pozitive, sepse me datën 23, dielli në shenjën tuaj jep një mundësi shumë të mirë dhe mundësira të reja që do të keni në vazhdimësi, sepse Afrodita, planeti i dashurisë dhe i paras, ju jep një shtys i diçka shumë interesante, favorizuese, si dhe favorizuar dhe ndikimi i lidhje me Mërkurin që ndikon në shenjën tuaj dhe jep një mundësi shumë mirë përse përket çështjeve madhore që keni, por ka të bëjë dhe me një kredi biznesi që e realizoni. Vijojmë tek shenja e radhës që është Akrepi. Për juve Akrep të dashur, nëse keni hënën në Akrep apo keni ashendentin në Akrep, duket se kjo javë, ky muaj është i juaj dhe ka një vlerë për gjatë gjithë vitit. Mundohuni që çdo gjë që keni pasur probleme në lidhje, zakonisht Akrepët e ditëve të parë kanë këtë, të lindur datës 25, 27, 28 të shenjës së tyre, është një mundësi, një mundësi shumë e madhe tani, ishte shtet, domethënë tetor. Ka një ndikim shumë të madh dhe diçka interesante do keni një gzim shumë të madh juve në fakt, gjatë këtij muaji një dokument në çështë ambasade, i diçka e tillë do të ndodhi dhe është më se e mundur, por mendoni dhe mos harxhoni, sepse ju keni një mani që harxhoni pak më tepër se ç'duhet. Por kjo është gentilesa juaj, që ju përket, por dhe mundësi të reja që do të keni tani e tutje. Duket se kjo javë është javë shumë e mirë dhe mbas datës 11 të këti muaj, duke në gjërat janë në favorin tuaj dhe mundësi të reja që do të keni. Por, jo vetëm kaq, por dhe diçka shumë interesante ndodhë pikërisht aty në 10 ditën e fundit, data 20 e tutje, do shikoni disa gjëra që nuk keni parë këtu e 10 vjetë. Qarë janë këto? Është pasur e palushme që zgjidhet, është çështjet ekonomike, janë gjërat anës shpirtërore dhe mundësitë reja që do të keni në vazhdimësi. Vijojmë tek shenja e radhës që është shigjetari. Për juve shigjetarë të dashur, mund të themi shumë gjëra, por ajo që mund të veçojmë ka të bëjë anën ekonomike. Është mirë që të shikoni çfarë mund të bëni, sepse mund t'ju vinë para, por është mirë që ti menaxhoni sipas gjërave që keni, jo të te kaloni dhe pastaj futeni në probleme, sepse është një periudhë që mund të sjellë shumë dhe të mbyllni gjërat që keni me të shkuarën. Është diçka shumë e mirë kjo dhe ju ndihmon në këtë drejtim. Janë mundësira shumë mira dhe vazhdimësi. Por gjithsesi dhe kjo javë është mjaft e mirë në vijat përgjithshme dhe ndikime shumë pozitive për juve që jeni në udhëtime Angli, Gjermani apo dhe në një pjesë të Kanadas. Vijojmë tek shenja e radhës, është shenja e Britsjapit. Për juve Britsjapit të dashur nuk është se kanë një problem madh, por meqense në çështjet ekonomike ka çik problem tani këtë periudhë, por kjo është një periudhë që vërtet mund të ndikohet, por jo se ka një gjë që nuk shkon. Është një mundësi shumë e mirë tani, një mundësi që çfarë do themi? Do themi që çdo gjë ndikohet, çdo gjë arrihet me pak vullnet, sepse jeni pak nevrik tani këtë fundi me të drejtën tuaj, sepse keni bërë ndere, por tani që kërkoni, asnjë nuk hap derën, por t'jeni të bindur se do të hapin vetë, janë të detyruar, sepse disa fjalë, disa çështje që do dalin përsa përket këtij muaji, do dëgjojmë këtu do jemi, unë e kam thënë dhe shumë kohë përpara, për këtë muaj shtator. Këtë muaj shtator do kemi gjëra shumë ndikime nga më dhatë. Përsa përket në lidhje me çështjet shpirtërore, mundësi dhe rëndësi të veçantë përsa përket këtij muaji, duke se zgjidhet. Por për juve të 10 ditëve të tretë, nëse keni pasur një problem në lidhje, duket se e zgjidhni pikërisht mbas datës 12 e tutje. Kjo javë duket se e shtuna e diela është e juaja. Vijojmë tek shenja e radhës, që është shenja e ujorit. Për juve të shenjës ujorit, disa mundësi që do t'ju jepen në lidhje me çështjet punës, disa takime të rëndësishme. Flasim tek takimet e rëndësishme. Te takime të rëndësishme, i them me njerëz të rëndësishëm në punën tuaj që keni pasur një problem nga të tretë, por dikush i ka vajtur në vesh një fjalë që nuk është e juaja dhe aty keni dyshime. Dhe këto dyshime dhe personi që i është thënë kjo fjalë ka dyshime të mëdha. Por kjo do të zgjidhet pikërisht këto ditë, sot, nesër, pasnesër, e hënë e martë e mërkurë. Përsa përket muajit, për ju të shenjës ujorit, i gjithë muaji është pozitiv, por duke e hequr pak në datat 14, 23, 28. Pra 14-23-28 nuk e të fundi botës për të bërë një takime të rëndësishme që mund keni, bërë një gjatë gjithë ditë, për këto 3 ditë, anashkaloheni, por nëse keni gjëra të rëndësishme. Kjo është diçka një udhtim i shkurtër, por nuk bëhet fjalë.
Përsa përket lidhje me çështje shpirtërore, ju shenjë sojorit, të palidhurit, apo juve që keni lidhje të largëta ose njohje nëpërmjet rrjeteve sociale, duket se koha është tani për të vënë në veprim dhe stabilizuar jetën tuaj shpirtërore dhe ndikimet pozitive që keni në vazhdim. Përsa përket në lidhje me disa çështje, ka me lidhje me anën ekonomike, duket se kjo periudhë është shumë pozitive. Vijojmë tek shenja radhës, janë shenja e peshqeve. Për ju të shenjës së peshqeve, disa mundësi që do të jepen pikërisht në sferën sentimentale, por dhe në çështjet e punës, në lidhje me punën më shumë. Në lidhje me punën, në qesë do keni disa ndryshime juve, në punë private, nëse në lidhje me biznesin, nuk hecën diçka ashtu siç ju e keni menduar dhe shikoni shtatorin që shtatori prisni për të përfituar, por gjithsesi do kalojnë data 15, pastaj do shikoni ngritje ose vazhdimësia e punës tuaj, se ka diçka shumë mirë dhe mundësira të reja që do të keni në vazhdimësi. Ka diçka interesante që do të thotë në lidhje me takimet që do të bëni, një çështje gjyqësore që nëse është hera e dytë, pse supozojon që e keni tani në shtator, në apel për shembull, duket se e fitoni dhe ka diçka shumë mirë. Po bini pas gjërave, sepse ju i lini edhe pak mbas dore, aty ku i lini mbas dore dalin gjëra të mira dhe pozitive. Diçka shumë interesante ndikohet pikërisht tani. Për sa përket anën shpirtërore, mundësit i keni juve të palidhurit, ndikime shumë pozitive dhe një lidhje me mblesëri i themun, ose njohje, duket se është në plan të parandosh kjo javë dhe gëzimi nuk do të vonoj. E keni mundësit tani në këtë periudhë. Pra ishin këto 12 shenja përse përket kësaj jave dhe pak a shumë përse përket muajt. Jurgo, faleminderit shumë për detajet dhe për gjitha shpjegimet që dhe për secilën shenjë. Dhe njëherë t'i kujtoj shikuesve, astrologu.pl është adresa ku mund të marrë informacione më të detajuara dhe më të zgjeruara për gjatë ditës dhe pyetjet që mund të kenë rreth shenjës së tyre. I kanë dhënë në detaje dhe në detajin astrologjik, kjo është për gjithë muajin, por do kemi edhe disa surpriza jo këtë javën tjetër tek astrologu.pl ku do të shikojmë shumë gjëra tjera. Të falenderoj, të uroj edhe ty një javë të bukur. Shihemi të nënashme në Villa 24. Kjo të dashur miq ishte edhe gjithçka kishim përgatitur për ditën e parë të sezonit të ri në Villa 24. Ju lë takim sërish nesër. Ju uroj të kaloni një ditë të bukur gjithmonë në shoqërinë e News 24. Miru pafshim.